Veza, një nga produktet bazë të ushqimit, ka pësuar një rritje të konsiderueshme çmimi gjatë ditëve të fundit. Në tregun vendas, tregtarët thonë se një kokor veza arrin deri në 20 lek. Nëse do të referohemi të dhënave, në 3 muajt e fundit, çmimi i këtij produkti është rritur me gati 30 deri në 40%. Ky fakt ka bërë që çmimi i tyre mesatarisht të luhatet në 18 lek për kokor. Tregtarët shpjegojnë dhe arsyet e këtij fenomeni. Në 180, 170, 160 do të voglet fare, po ka vende vende edhe 19, 20 lek të reja çmimi për kokor. Në Shqipëri ka pasur superprodhim vezësh. Tash na që mbyllë një pulari po ndron pulat, e ka shumë pak prodhim. Por fakti që një prej kompanive kryesore ka dalë nga tregu, tarët thonë se rritja e lartë e çmimit është edhe lojë e prodhuesve për të rritur fitimet. Nëse deri dje prodhonin 100 lekë në ditë dhe shisin për 30 lekë vetra, tani kanë bërë gjysmën e çmimit, gjysmën e prodhimit dhe kanë rritur dy fishin e çmimit. Duke sjellur rritje në treg dhe duke marrë fitim më të madh. Ulin fuqimontore, shtojnë kursimet në ushqime në pula dhe rrisin fitimin. Kompanitë në tregë justifikojnë këtë rritje edhe me shtrëngtimin e kostove, siç është edhe ushqimi për pulat, por për të shkaqeve që ndikojnë në koston e produktit, ajo çka është fenomen në tregun vendas është abuzimi që bëjnë prodhuesit dhe tregtarët në përcaktimin e çmimit, për shkak se tregu nuk monitorohet siç duhet nga strukturat përkatëse. 30-35 lekë.